Në lajme ndër të tjera do të ndiqni një ati 41 vjeçarit nga Saranda të vrarë në Kolumbi nuk e pranon që i birit jetë pjesë e kartelit të drogës. Vetëm 5% e shqiptarëve që kanë kërkuar azil në vendet e BE-s ju është pranuar kërkesa, raporton Eurostat. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të tokës, nxënës së shkollës 9 vjeçare Kota Hoxhi morën nismën e pastrimit në çdo pjesë të qytetit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Jadi 41 vjeçar nga Saranda të vrarë në Kolumbi nuk e pranon që i biri është pjesë e kartelit të drogës, madje i thotë se do të kërkojë dëmshpërblim nga ato media që i kanë dhënë një lajm të pavërtet. Lajme është emri 41 vjeçarit shqiptar të vrarë në Kolumbi afro një muaj më parë. Në media u fol se ai është vrarë nga kartelet e drogës për shkak të prishjeve të pazareve të drogës dhe për shkak të sasisë së madhe të kokainës së kapur në vendin tonë, por kjo pistë ende është e pakonfirmuar. Jati i thotë se edhe pse ka 2 vjet që nuk flet me të birin, nuk e pranon kurse si këtë pistë, madje deklaron se do të kërkojë dëmshpërblim nga ato media që kanë dëmtuar imazhin, pasi ai ka gjithë jetën me punë të ndershme. Dhe na njoftuan nga Kolumbia që djali joj ka mbaruar, na njoftoi gruaja e tij. Dhe më mbrapa bëm konfirmimin, na i treguan në morg që ai kërkuan ndihmën e Ministrisë Jashtme për ta prur, nuk na ofrua asnjë lloj ndihme. Mendonim që do të interesohesh dhe policia e shtetit shqiptar dhe prokuroria e Republikës Shqipërisë dhe nuk na u dha asnjë lloj informacioni edhe deri tani s'kem marrë asnjë lloj informacioni. Çfarë kanë gjarë sipas tysh? Ne nuk dim gjë, ne dim që djali ka familjen e vet, ka një biznes interneti, më tutje nuk dim gjë. Nuk kanë treguar mënyrën si është vrarë? Po, është vrarë nga një motorciklet me 2 veta. Makina është gjetur dhe motorcikleta është godit me motorciklet, më tutje jo. Përflitet në media se ka qenë i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Si qëndron e vërteta? Sa dini ju? E vërteta është që mbasi të mbaroj këtë hallun do të merrem me ato media që shkruan gjërat pa të sigurta dhe të pa të vërteta. Se këto nuk janë të konfirmuara nga shteti kolumbian. Këto janë të konfirmuara nga njerëz të rrugës. Dhe mua më vjen keq që merren mediat me këto probleme. Unë do kërkoj nga tërë ato media që kanë shkruar, do kërkoj dëmshpërblim për moralin tim të familjes time. Unë jetoj me djersën time të ballit, edhe nuk jam mësuar të jetoj me djersën e drogës edhe kokainit, ta kërkoj në vend tjetër, jo tek djali im. Ka pasur konflikte shqetësi me djali juaj, keni folur? Nuk dim gjë, jo. Ne nuk dim gjë, ne si familje. Kur ka qenë ere fundi që ke folur? Ka 2 vjet. Fare ne presim nga prokuroria shqiptare, nga zonja Arta Marku, të na informoj, apo të kërkoj të shteti kolumbian, Bogota, të na informoj rreth kësaj ngjarje. Edhe nga policia shqiptare, në bashkëpunim në një tabulat në gjë, të tëra mund të bëjnë vaki, po për mua jo. Kjo vrasje vjen në një kohë kur në Durrës u kapën 613 kg kokainë e ardhur nga Kolumbia me kontenjer të kompanisë së bananave Arbor Garden. Ende policia nuk ka krijuar lidhje me këtyre 2 ngjarjeve, madje ende nuk është zbuluar se kush ishte porositësi i drogës apo garanti i nisjes së ngarkesës së madhe të kapur në vendin tonë ndonjëherë. Adriatiku kishte 14 vjet që jetonte në Kolumbi, ku ishte e martuar me një shtetës kolumbiane me të cilën kishte edhe një fëmijë, ndërsa nga një martesë më parshme kishte edhe një djalë tjetër. Vetëm 5% e shqiptarëve që kanë kërkuar azil në vendet e BE-s ju është pranuar kërkesa, raporton Eurostat. Edhe pse jemi të listuar në vendet me numrin më të lartë të azilkërkuesve, vetëm 5% e vendimeve që merren nga shtetet anëtare janë pozitive. Eurostat ka publikuar sot të dhënat për azilkërkuesit që është siguruar mbrojtja në vitin 2017.
Në 2017, mbi 22.000 shqiptarë kërkuan azil për herë të parë në një nga shtetet e BE-s, duke renditur të shtatët pas azil kërkuesve që largohen konflikteve të luftës. Por sipas të dhënave të Bashkimit Evropian, vetëm 5% e vendimeve mbi këto aplikime kanë qenë pozitive. Shanset që azil kërkuesit shqiptar të sigurohet mbrojtja në një nga vendet anëtare janë të ulta, duke qenë se Shqipëria është një vend që synon të integrohet në Bashkimin Evropian dhe nuk është i përfshirë në konflikt. Shkalla e njohjes pra pjesa e vendimeve pozitive në numrin e përgjithshëm të vendimeve ishte 46% për vendimet e shkallës parë në BE. Rezultatet e vendimeve mbi aplikimet për azil ndryshojnë midis vendeve të shtetësisë dhe aplikantët për azil. Në mesin e 20 shteteve kryesore të aplikantëve për azil në të cilët vendimet u morën në shkallën e parë në 2017, normat e njohjes në BE shkonin nga rreth 5% për qytetarët shqiptar, në 94% për sirin dhe 92% për eritean. 28 vende anëtare të Bashkimit Evropian siguronin mbrojtje për 538.000 azil kërkues në 2017, me një rënje 25% krahasuar me 2016. Gjithashtu vendet anëtare pranohen rreth 24.000 refugjatë shpërngulur nga vende të tjera. Grupi që përfitojnë mbështetje më të madhe nga BE-ja në 2017 mbeten sirianët me 175.800 persona, apo 33% e numrit total të personave që siguruan mbrojtje. Të dytët ishin afganët me rreth 100.700 refugjatë, apo 19% e totalit, dhe irakianët me 64.000, apo 12% e totalit. Numri i vendimeve pozitive për të garantuar azil kërkuesve sirian mbrojtje në një nga shtetet e BE-s ka rënë në krahasim me një vit më parë. Përqindja e sirianëve që është garantuar mbrojtje ishte 54. Rreth 70% e tyre përfituan mbrojtje në Gjermani. Të dhënat janë publikuar nga Eurostat. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të tokës, nxënësit e shkollës 9-vjeçare Koto Hoxhi morën nismën e pastrim në çdo pjesë të qytetit të Gurt, duke dhënë mesazhin e një qyteti të pastër. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të tokës, nxënës së shkollës Koto Hoxhi në Gjirokaster morën nismën për të pastruar në qytetin e Gurt në çdo cep që janë hedhur mbeturina. Vetë nxënësit të shoqëruar dhe nga mësuesi e tyre thonë se nisma të tilla mund të ndërmarrë çdo shkollë, pasi është një kontribut për të mirën e përbashkët të gjithë secilit që jeton në këtë qytet. Sot me rastin e ditës të tokës vendosëm që së bashku me mësuesit e shkollës Koto Hoxhi edhe nxënësit morëm këtë nismë për të pastruar kudo, le të themi, zonat në qytetin e Gjirokastrës. Them se është një nga nismat më të mira që mund të ndërmarrit çdo shkollë në qytetin tonë, sepse ndihmon edhe për të sensibilizuar të gjithë njerëzit që ambienti ku jetojmë si pjesë e këtij komuniteti duhet të jetë gjithmonë i pastër. Domethënë apeli është të rrim dhe të jetojmë sa më pastër. Sot ishte dita e tokës dhe shkolla Koto Hoxhi me mësuese kujdestare shkuan për të mbledhur në të gjitha pjesët e qytetit mbeturinat, të cilat njerëzit i hedhin dhe neve kujdesemi për to. Kërkoj të gjithë njerëzit ta mbajnë sa më pastër ambientin dhe të ujsin sa më shumë lulet. Dita e tokës është e festuar në pranverë në hemisferën veriore dhe në fjeshtën atë jugore. Ajo ka për qëllim të dërgjegjësojë njerëzit në lidhje me rëndësinë e natyrës. Në SBA, dita e tokës festohet çdo vit në ekuinoksin pranveror, kurse në shumicën e vendeve të botës ajo festohet çdo vit në 22 prill. Me kalimin e një kohe të shkurtër, kjo festë u kthye në kombëtare e ndërkombëtare duke sensibilizuar mbar botën. Në SBA kjo festë nis me ekuinoksin pranveror, sepse kjo është periudha kur natyra lulëzon dhe vazhdon po me të njëjtën traditë. Vendet e tjera preferuan një datë fikse. Kështu tradita e ditës së tokës vazhdon të respektohet edhe sot. Në këtë kohë kur shkatrimi i natyrës dhe problemet në lidhje me të janë thelluar më shumë se kur. Në Shqipëri dita e tokës festohet në 22 prill. Përqendrohemi këto me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Një ekip i sigurisë të dërguar nga AKB-ja është sulmuar me armë zjarri në Siri teksa mbikëqyrte një prej zona ku dyshohet se janë përdorur armë kimike përpara mbritjes së tuzë ndërkombëtar. Inspektorët e organizatës për parandalimin e armëve kimike ndodhen në Siri për të hetuar ngjarjen e 7 prill, për të cilën vendet perëndimore akuzojnë trupat qeveritare se kanë përdorur armë kimike ndaj popullsisë. Drejtori i përgjithshëm i OPAK, Ahmet Urzuç, deklaron se Departamenti i Sigurisë pranë OKB-s kishte vendosur të kryente një mision paraprak në 2 zona të qytetit Dumës përpara mbritjes së ekspertëve që do të kryejnë ekzaminimet. Kur mbriti në zonën e parë, një turm e madhe u mblodh dhe këshilloi ekipin e sigurisë që të rriqej. Në zonën e dytë ekipi u gjend në një sulm me armë zjarr dhe eksploziv dhe u detyruar të kthehen nga Damasku, ka deklaruar zyrtari. Me herë sekretari amerikan i mbrojtjes Jim Mattis fajsoi qeverisë siriane që po vonon mbritjen e ekspertëve në 2 vendngjarjet me qëllim pastrimin e provave para se të nisë hetimi. Jem dieni të vonensave që regjimi po i shkakton delegacionit, por jemi gjithashtu në dieni të praktikave të tyre të kaluar për të mbuluar atë çka ka bërë, tha Mattis.
Një datë u shpallur fajtore për therrjen e 2 fëmijëve të mitur 6 dhe 2 vjeç për të cilën paguaj që përkujdesej. Osleli Ortega kundërshtoi ngjarjen e ndodhur në apartament luksos të familjes së fëmijëve, por trupa gjykuese nuk mori bazë mbrojtjen e saj, duke qenë unanimisht e bindur në fajsinë e 55 vjeçares. Trupat e përgjaku 6 vjeçares Luica Krimi dhe vajzës së saj Leo Krim, vetëm 2 vjeç, u gjetën në vask në tualet në apartament nga mamaja e tyre, Marina Krim, në 25 tetor 2012. Ata para gjykatës se kishte parë 55 vjeçarin Ortega duke goditur vetëm pas qafe me tentativë për të vrarë veten, ndërsa substancët ato ishte pa kënaqur pasi mendoi se ngarkoi më shumë se duhet me punë në atë familje. Trupa gjykuese dëgjoi se dato 55 vjeçare kishte therrur 2 vjeçarin nga qafa me qëllim që ai mos të tentonte të mbrojë, ashtu siç kishte bërë dhe motra e tij 6 vjeçe. Pavarësisht pretendimit të avokatit mbrojtës se data nuk është e afërmendërisht për të qenë e përgjegjshme për veprimet e saj, gjykata konstatoi se veprimet miqësore është bërë me vetdije të plotë. Presidenti amerikan Donald Trump deklaron se ish drejtori i FBI James Comey nuk u shkarkua për shkak të hetimit për Rusin, duke bërë një kthes të beft 180 gradë që bie në kontradikt me deklaratat e tij të mëparshme. Drejtaraku Comey, drejtori më keq i FBI-s në histori, nuk u shkarkua për hetim të Rusisë, shkruan Trump në Twitter, por fjalët e tij bien ndesh me intervistë për televizionin ABC në maj të vitit 2017, kur tha se çështja ruse ishte një prej arsyeve kryesore që shkarkoi Comey. Presidenti dhe ish drejtori i FBI-s janë përballur ashpër që kur Comey u shkarkuan në 9 maj të vitit 2017, por përballja është përkeqësuar publikimin e librit të tij të Comey, ku mes të tjerësh ai citon se Trumpi si moralist të papërshtatshëm për të qenë president. Pavarësisht kthesave të Trump për të çështje, shtëpia e bardhë ka ruajtur qendrimin e Comey u shkarkua për keq menaxhim të hetimit për postën elektronike të Hillary Clinton dhe se presidenti kishte humbur besimin tek ai që prej zgjedhjeve. Ekspert thonë se ndryshimi i arsyes së shkarimit të Comey nga Trump thekson paqartësinë e presidentit, duke shtuar arsenalin atyre që mendojnë se ai nuk është njeriu i dur për postin e udhëheqjes së botës së lirë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan njofton mbajtjen e zgjedhjeve parakoshme 24 qershor, më shumë se një vit më herët nga ç'ishte planifikuar. I pari Ankaras tha se ekziston nevoja urgjente planifikimin në presidencë ekskluzive. Në rast fitore Erdogan do të siguronte fuqi të jashtëzakonshme pas referendumit të vitit kaluar që e ktheu Turqinë në republikë presidenciale. Udhëheqësi turk tha se kjo është e marrë vendimin pas bisedimit me kreun e lëvizjes nacionaliste Devlet Bahçeli, i cili një ditë më parë përjashton mundësinë e zgjedhjeve parakoshme. Zgjedhjet prezidenciale parlamentare duhet të mbaheshin në nëntor të vitit 2019. Edhe pse presidenti dhe qeveria po punojnë shumë në harmoni, sëmundja sistem të vjetër na pengon në çdo hap që ndërmarrim. Zhvillimet në Siri në vendet e tjera bëjnë urgjent nevojën për kalimin në një sistem të ri ekzekutiv që do të forconte vendin ton, tha Recep Tayyip Erdogan. Vitin e kaluar Erdogan fitoi një referendum për të ndryshuar kushtetutën dhe për krijimin e presidencës ekzekutive. Sidoqoftë këto ndryshime nuk janë të zbatueshme deri në mbajtjen e zgjedhjeve presidenciale. Përpjekjet e shtuar për grup shtetin korrik të vitit 2016 në Turqi, nxiti kundër reagimet e ashpra të autoriteteve që kanë arrestuar shkarkuar nga detyra mira punojës drejtësisë, ushtrisë dhe mediaset e tjerë. Për komplotin u fajsua dhe lëvizja drejtuar nga kleriku në eksil, Fethullah Gulen. Duke lënë pas zhvillimin nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Blerja e bujshme e talentit 21 vjeçara Bazaj tek ekipi i Anderletit ka nxjerrë në pa një sër ekipesh që kanë qenë të interesuar për talentin e Ballkanit. Anderleti bleu lojtari më të talentuar të Ballkanit, pothuajse se humbi atë në një pikë klubi tjetër belg, kështu shkruan dje portali i njohur në Belgjik, duke i referuar transferimit të bushëm të sulmuesit të luftëtarit Kristal Abazaj te Anderlechti. Mediat belge kanë zbuluar dje prapas skenën për lojtarin që u bë në muaj janar pronë Skënderbeut. Abazaj ka qenë një hap largimi te klubi tjetër i Superligës belge Mechelen, që aktualisht lufton për mbijetesë. 21 vjeçari duket i destinuar për të shkuar në kampionatin belg gjatë muajit janar, atëherë kur Skënderbeu i bëri ofertën zyrtare luftëtarit për blerjen e kartonit. Menaxherët e Abazaj kishin siguruar transferimin e lojtarit e Mechelen nëpërmjet disa ndërmjetëse në Belgjik, po atëherë kur duket se gjithçka ishte mbyllur, marrëveshja dështoi. Mechelen ishte gati të paguante 250.000 euro për kartonin, por bëri prapaktheu. 3 muaj më pas, drejtori i klubit të Anderletit, Luke Devro, zbulon se në kampionatin shqiptar ka një talent që ka luajtur 8 ndeshje me kombëtaren U21. Bëhet fjalë për një diamant për të cilin drejtori i Anderletit është i bindur se do të shkëlqejë. Ai mund të përshtatet të gjitha pozicionet e sulmit, citon në shkrimin për Abazajin. Për 21 vjeçarin ka qenë interesuar dhe klubi matur Galatasaray. Mësues agjent e skuadrës nga Stambolli kanë folur zyrtarisht me drejtuesin e Skënderbeu për një transferim të mundshëm të lojtarit, po me kalimin e ditëve, interesimi turqve u zbe, pasi siguruan një tjetër moshatar të Abazaj dhe kaluan në plan të dytë shqiptarin. Gjithashtu mësohet se gjatë kësaj periudhe ka pasur oferta zyrtare për Abazajin dhe nga klubet belge krahas Anderletit, bëhet fjalë për Zulten dhe Antwerpen. Gjithashtu interesuar dhe klubi holandeze Feyenoord dhe Vitesse. Ndërkohë tema e ditës të luftëtarit është padyshim transferimi i Kristal Abazaj te Anderleti, një lëvizje që ka befasuar të gjithë
pas gjithçka që ka ndodhur ose hap dhe mbyll syt. Drejtuesi e klubit Gjirokastrit janë të lumtur për shitjen e bazave përveç se Skënderbeut, edhe ata përfitojnë financiarisht dhe shokët e skuadrës janë të lumtur për arritjen e Kristalit. Mesushurja Duarte Roca tregon se si u përjetua lajmi i kalimit të bazave në Belgjik, ku për moment askush nuk po e besonte. Roca jep mendimin e tij dhe për ndeshjen radhës me Vllaznin dhe objektivin e Europës në te luftëtari. Në fillim na u duke pa besueshme dhe i shkova baza e cili ma konfirmoi lajmin se ishte i vërtet. Si shok ekipi që e kemi normalisht të gëzuam dhe të gjithë besojnë se është një shembull i mirë për të ndjekur nga të gjithë ne. Me punë dhe sakrificë mund të arrish shumë në jetë. Mesazhi për bazën është që të vazhdoj të punoj me kokulur siç ka bërë deri tani, sepse ka cilësitë për të shkuar në klubet më të mëdha të Europës. Edhe aty personalisht e kam thënë se ka mundësi të shkojë shumë më lart, por vetëm me punë dhe për ulësi, një karrierë renditur për të, thotë Roca për bazën. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i moti, ku grafika na njeh me motin për ditët në vijim. Gjirokaster.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokaster.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modë përfundojmë këtë edicion informativ të në televizionin Kanal 7 në shoqërinë e programit në vijim bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Prill.